Skenari apo opsioni për shku në zgjedhje mbetet skenari i fundit për neve si subjekt fitus. Nuk është që nuk jemi të gatshëm, ne do të ishim gatshëm të shkojmë zgjedhje, megjithatë ne mendojmë që qytetari ka thonë fjalën e vet dhe gjitha subjektet duhet pajtohen me atë rezultat tash, sado që mund të mos i pëlqejë dikujt. Por nëse vazhdon kjo blokadë, është shumë më mirë me shku në zgjedhje. Dhe unë tashmë kam diskutuar për këtë çështje. Kam propozuar para një periudhe dhe datën e mundshme. Dhe unë besoj që nëse vërtet lëvizja vendosë dëshiron me dalë prej blokadës, atëherë më mirë është me shku në zgjedhje. Ja, unë mendoj që kush sikur të ishin sinqert dhe nëse vërtet s'dëshirojnë me ndryshu, dojnë me lënë peng shtetin për shkak të zojës Haxhiu, mirë kish me qenë, me mbledh dhe me thonë, okay, kur po shkojmë zgjedhje? Sepse edhe për me mbrinë zgjedhje duhet një procedurë kushtetuese, duhet me pas një diskutim, duhet me pas një proces. Pra, nëse kjo është vërtet zgjidhja e vetme e mundshme, Partia Demokratike e Kosovës është e gatshme qysh sot me diskutu për një rrugë të tillë dhe me u dakordu për një datë e cila është sa më shpejt që tjetë e mundur. Faleminderit shumë. Partitë politike janë gjithmonë të gatshme për zgjedhje, mirë, po unë konsideroj që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë votuar në zgjedhjet e nënshkurtit për ta dërguar vendin prapë në zgjedhje pa u bë konstituimi i institucioneve të kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe këtu nëse shkojmë deri te zgjedhjet, prapë përgjegjësia i takon pikërisht partisë politike, partisë së parë, e cila është edhe mandatuar sipas institucioneve, sipas kushtetutës së Republikës së Kosovës. Kjo situatë çfarë është kriju do të ishte shumë e udhëtë që presidenti ja dikton partitë parlamentare, aty gjimet një zgjidhje dhe mbrana seancës t'japet një drejtim për shkak se edhe kjo formë qysh po ndodh nuk është fort që të jap imazh mirë dhe kuvendit. Shihet që gjithë deputetët janë depresion për shkak se nuk ka atmosferë pune. Edhe më mirë do të ishte me dhënë një drejtim se jo kështu. Desë proposta pak më të thjeshtë seanca. Dhe në këtë drejtim bëjmë sipas ligjit. Ndodhe 5-6 seanca, 7 ose ndodhe. 7. Që se përshët një për konfuzion. Vendi Kosovës ka pas problem në mujt më dhije, në muja pat. Ju e dini tash seancë e më të bëjmë batë, në këtë drejtim i vjen një gjë është e qartë. Duhet të krijohet shumica parlamentare e cila zgjedhë të langë në qeveri. Shpresoj që mjaftueshëm janë shparë dhe shpesuar. Dhe po besoj që do të reflektohet e nga dalë, do të ketë kapacitetet për të ndërtuar një shumicë të fjallën Kosovës, një shumicë qeverisë, dhe cila reflektohet edhe në parlament edhe në qeveri.